edhe ku nuk ka marr pes. E kemi edhe një telefonat që nuk do doja ta lënim pa e marr krejt në fund. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, zonë, pju të dëgjojmë, jeni drejt për drejt në studio na. Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Dhe kisha dasht me një pytje mja bo psikologut. Pa tjetër. Po, zonë, urna. Jem prinde një vajze, e cila i ka pothuajse të njëjtat probleme që i theksoj psikologun fjalë. Kisha dasht me pytë. Si te i kaluhën këtu? Si te i kaluhën? Mendoni problemet e adoleshencës, zona, po jo? Jo, problemet e adoleshencës. Bindja qenësore e oltë. Edhe njerë, zonë, nuk është që ju ndëgjua mirë? Bindja qenësore, më më tregu se qka janë dhe si ndryshohën ato, nëse jenë bindja tolta qenësore. Po, zonë, tash edhe e merë përgjigjen. Faleminderit për telefonatën. Falëndirë për juve, ju përshëndes. Do me thonë ato bindjet qënësore, ose besimet qënësore, se qështë do që ju referohemi, ato formësohen në gjithashtu... Shumë shkurt në ajmë, i kemi shumë kufizim. Gjithashtu heret në jetë. Ajo që ndihmon është që mas pari, do me thonë, personi me qeni vedishëm për vete, me ditë qëfar bindje qënësore ka dhe me ditë qëfar stilit të atashimit ka, përshkak se kur e din, kur është informun për këto, pas ta e ka një hapsir në ko, para se me vepru automatikisht, para se mjë frigu raportet, para se mjë i kështu me radhë, me ndonë, do me thonë pas taj, edhe e ndryshon sjellin e vetë. Për posë, kësa është rëndësishme që me posë ma shumë modelet të bindjeve qënësore pozitive, edhe të stileve të atashimit qënë pozitive, qënë përmbushë, se kështu me radhë. Por, duke të sigur, nëna, nuk ishte e knaqër me bindjet e vajzës? Sigurisht, do me thonë... Qësh me gjithë gjuën e përbashkët? Për këtë, me gjithë gjuën e përbashkë, ko gjosa që tash varet për pëso problematikë janë bindjet qënësore, zakonisht ato janë kur personi beson për vete që nuk është mjafti zotit, që nuk është mjafti shkath, që nuk është i dëshirushëm për njerëzve tjerë, kur beson dhe me thonë që është inferior me në raport me njerës tjere kështu me ratë, edhe këtu njëve rekomandojmë që me marrë edhe ndim profesionale, përshkak se shumë probleme, me të më pa u përgjigje dhe në pytin e maherëshme, dhe me thonë të stilit problematike të atashimit edhe bindit qënësore negative, dhe me thonë binë shumë probleme ma vonjet, binë edhe depresion, dhe me thonë ndikojnë e rëdhërit e nivellit të angthit, edhe dhe me thonë ndikojnë shumë edhe ato në konfliktet në familje që përmenë maherë. Në të rrasë në nësugjeroni që të marrë pak edhe këshila profesionale, të pak të vizitojnë ndo një psikolog bashkë me vajzën, duke qenë se në të ardhme kryonë më shumë problem, një situatë të tjilë. Fillimisht vedisimi i vajzës për bindjet e veta qënësore dhe për stilin e vetë lidhjes, pas taj do me thonë ekspozimin dhe i modeleve matë shëndetshme, edhe kalimi kohës sa ma shumë që është e mundshme me rastet kur bindjet qënësore jenë ma pozitive, edhe nëse është nevojshme do me thonë me marrë edhe ndim profesionalet gjithmonë është e dobishme. Na im falimderit shumë.